Gjatë qëndrimit të tij në spektaklin më të famshëm në Shqipëri, gazetari Bledi Mane u martua me Nita Latifin, në shtëpi organizua dasma dhe çifti shëmbeu dhe puthjen, por nga ana e Bledit kjo nuk ishte vetëm në kuadër të lojës, por edhe më tej. Ai ka shprehur gjithmonë se mes tij dhe Nitës mund të ketë një marrëdhënie serioze dhe këtë e bëri edhe në urimin e ditëlindjes, pasi uruan të gjithë dje, sot është rradha ime. Gëzuar ditëlindjen Nita Latifi, unë po të pres, shkruan Bledi Mane.